Clevio Pombat në izolim ish banori Big Brother nxjerr detajet e reja për gjendjen e reperit. Mos harroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania, tek ne do të ndiqni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. Klevjol Hameti, i njohur si Klevjo Serbiano, ka qenë një nga emrat më të lakuar këtë javë pas sherrit fizik me reperin Noizi dhe më pas erdhi arrestimi i tij pasi kishte thyer masën e arrestit të shtëpisë. Lidhur me gjendje shëndetësore dhe masën e deritanishme ndaj tij, ka dhënë më shumë detaje ish fituesi Big Brother, Anahit Kaloti. Anahidi ka shkruar në Instagram, Klevjo për momentin mbajt izoluar në ambientet e paraburgimit në Fier. Si pas avokatit që e përfajson, Erjon Sinap, Prokuroria e Rethit Lushnjë ka ngritur ndaj ti akuzën e thyërjes e arestit të shtëpis. Avokati nga ana e ti deklaron se Prokuroria, Merita Selimi, e ka autorizuar këtë të fundit për t'i dhënë lej Klevjo për arsye shëndetësore, t'i drejtohet spitalit të Durrësit. Prokuroria e pohon këtë gjë dhe ka kërkuar nga avokati pamjen e vizitës së Klevjo në spitalin e Durrësit, të cilat do të depozitohen sot në Prokurori për të kaluar nga thyërja e arestit të shtëpis në mos respektim të ti. Falenderojmë për mbështetjen Money Music Entertainment, kompani audiofilmike më profesionale në vend, dhe okazion.com.al, faqja e njoftimeve më e madhe në rajon.